Shëndetje, unë jam Ajaniti prej Flask dhe OpenStreetMap Kosova. Sot do të demonstrojmë si të vendosim një pik të interesit në hartën OpenStreetMap, hartën e lirë OpenStreetMap. Shkoni në openstreetmap.org. Kjo është harta. Jam fokusu në Gjakov, në lagjën e vjetër të Gjakovës. Edhe mui me pa që këtu veç ka disa pika me interes, për shembul është një ndoshta një studio fotografimi këtu, një te që është një bar, beraria, hani vjetër e kështu me radhë. Pashtu shojmë që ka numrat të rrugëve të vendosura. Klikoj me ditë naltë. Tash, për t'i pa pikat me interes, duhet të zoom in edhe shohim çka është se cila. Kjo është, këto janë adresa. Edhe këto pikat me interes që do t'i vendosim na, do t'jenë në këtë format. Për shembull kjo këtu, do t'është një teqe, ose një xhami e llojit sufi, e kështu me radhë. Të themi që objekti ynë do tjetë këtu, në këtë kant, edhe është kafeteri. E marim point në altë, edhe e vendosim këtu. Në anën e majtë mui me zjedhë prej opcioneve që na ofrohen. Ups, ka bua një sekund. Mui me pa që ka fast food, bar, bank, restoran, park, objekt, qeveritar, e kështu me radhë. Si tha jenë anglisht. Nëse kërkoni diçka ma ndryshe, mundi me provu me search disa forma me kërku edhe me pa apo ju del. Për shembol të themi photographer. Këtu dhe më thonë shoqet fotografi edhe disa të tjera. Ose organizat jo qeveritare. Na përdoj me bo kafeteri, kështu që është kjo e para. Po ta shojmë nëse kërkojmë me kafe që ka na ofrohet. Ofrohet edhe coffee house, kebab për shemull, ose sandwich, ose diçka e ngjajshme. Po shkojmë me kafe, si ma standarde. Kjo është fiktive, kështu që jap emrat fiktiv. Sa i përket lojit, mui me thonë është coffee shop. Nëse nalën i muni me pa që këtu është definicioni qka është coffee shop. Në këtë rast ofrohet ushqim, po më palë kafe, po mundet më ofru edhe ushqimet e tjera. Kështu që besoj është në regull, këtu e vendos një adrese. Nëse ka ma shumë kuzhina, muni me përdorë, dhe më thonë lojit kuzhinës, mundi me përdorë edhe tjera, për shembull sandwich, nëse ofrohen sandwiche. Te adresa, e vendos një adresën, tazëm është rruga, ju del në mënyrë automatike për i qka ka offer, por nëse jo duheni me vendos. Qyteti është Gjakov, edhe 50.000 është kodi postar. Urt këtu janë të ofru me disa, po ju mundi me kriju edhe të tjera. Për shembull themi prej të martës deri të shtunën, prej orës 8 deri në ora 6. Këtu janë urt tona. Nëse ka karika jashtë, mundi me thonë yes këtu. Internet connection zakonisht kret kanë, kështu që yes. Interneti është pa pagesë. Emni i Wi-Fi's tasojmë kështu. Telefoni këtë format plus 33 44 123 456. Edhe website-i, nëse keni një website prej Facebook ose website juaj, mundi me vendosë. Këtu ka fush tjera të ndryshme. Nëse për shembull keni delivery, mundesh me thonë yes. Nëse
ka kapaciteti, numri personave, e-maili, qka ka këtu në shta relevante, nëse lejohet cigaria, e dim që ligjërisht jo, mosha mesatare në Kosovë e lokalit ose mundeni me vendos e kështu më rrat. Dhe më thonë, i plëcani kretë ato që janë të aplikushme. Kur jeni të knaqun, këtu e keni edhe një herë edhe një pasqyrë të kretë asaj që a keni vendos. Momentin që jeni të knaqun, klikoni të kjo butoni këtu për ngarkim, shkruni një komend, për shembull, shtova një POI. POI në anglisht është Point of Interest. Nëse nuk keni shumë përvojë, mundeni me kërku që dikush me i kontrollu editimet e juja, nëse menoni që mundi me bo gabime si fillestar. E klikoni këtë, edhe upload. Me këtë në OpenStreetMap, mrena minutave, kam ju dalë në hartë kjo që ka keni vendos. Për momentin, më thonë, ja kjo këtu, nëse jem të e pa, varet edhe prej nivellit zoomit. Ah, Arianic Cafe, ka do, është këtu. Ndërsa saj përket shfaqes në Snapchat, Facebook, e krejt ato shërbime tjera, aja ka më varë gjithmonë prej vetë shërbimit, jo prej OpenStreetMap, po zakonisht mundet me marë prej 24 orë deri në një muaj për mu update. Kështu pra është vendosja një pike, përsëritni këta sa herë që keni nevojë. Nëse ju duhet të ndihmë, na jemi në Telegram, na gjeni këtu t.me/osmkosovo edhe mundi me kërku ndihmë në grupin tonë në Telegram. Kjo ishte tëra, faleminderit.